Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjell një recetë shumë të thjeshtë që mund ta përgatisni për festat e fundvitit dhe ta përdorni si qerasje për miqt, familjen tuaj. Do të përgatisim topfa me ar kokosi. Dalin kaq të shishme, por edhe shumë të bukura për syrin, duket njësoj sikur janë të blera. Edhe më besoni që të gjithë në familje do të kënaqen. Madje mund të përdorni edhe nëse keni mysafir në shtëpinë tuaj, nëse doni që të lini një figurë të mirë tek miqtë që keni për vizitë. Mund t'i përgatisni gjithashtu edhe për dhurata, pasi janë me të vërtetë shumë të bukura kur i shikoni. Tani le të nisim pa humbur kohë me recetën. Për përgatitjen e këtyre topthave, nuk do të përdorim shumë përbërës. Ta shikoni edhe vetë në video se sa kollaj që përgatiten për fare pak minuta. Tani le të nisim me përgatitjen e recetës. Për këtë recetë un kam përdorur 200 gram ar kokosi të thërmuar. Si kjo që shikoni në video. Gjithashtu kam përdorur edhe një kuti me qumësht panda ose qumësht i kondensuar si quhet ndryshe. Kutia në këtë rast ka 220 gram. Sigurisht, nëse ju doni të përgatisni më shumë, atëherë do t'i shtoni përbërësit dhe nëse shtoni arën e kokosit të thërmuar, do të shtoni sigurisht edhe sasinë e qumshit të kondensuar që do të përdorni. Nëse dikush nga ju nuk ka qumësht kondensuar, ose nuk e preferon, ose nuk do që ta përdor, atëherë në vend të qumështit kondensuar, mund të përdor edhe çokoladë bardh, ose mund të përdor edhe mjalt. Vetëm se kur të përdor një mjalt, mund të ndodhë që në fund fare, ngjyra e topthave që do të formoni të ndryshoj pak, për shkak të ngjyrës që mund të ketë mjalti. Unë kam përdorur qumësht të kondensuar, pra, ajo që do të bëjmë është thjesht përzierja e arës së kokosit të thërmuar me qumësht kondensuar, duke formuar një masë të butë, por jo të ujshme fare, por ajsa të mjaftoj që ju mund të mblidhni masën duke formuar topfa të vegjël. Dhe gjithashtu, për këtë recetë un kam përdorur edhe bajame të qëruara. Nëse nuk keni bajame, mund të përdorni lajthi, mund të përdorni arra, ose mund mos përdorni asgjë fare, thjesht të bëni topfa të vegjël. Edhe më pas, procesi është shumë i thjeshtë, thjesht do të marrim nga pak, nga masa që kemi formuar, nga arra e kokosit e thërmuar me qumshin e kondensuar, si që shikoni edhe në video, dhe në mes të masës që kemi në duar, do të fusim një bajame të qëruar, më pas masën e rotullojmë duke formuar topfa të vegjël si shtregohet në video. Kështu do të veprojmë derisa të përfundojmë të gjithë masën që kemi përgatitur.
Me këto përbërës që unë ju tregova, do të shikoni se janë përgatitur goxha, topfa me arë kokosi. Është një version shumë i mirë, shumë i shishëm dhe shumë i bukur për syrin kur e shikon. Në rast se keni mysafir në familjen tuaj. Dhe në fund fare, nuk ju ngele gjë tjetër, vetë t'i lini ato gati për miqtë dhe familjarët tuaj dhe t'i servirni ato sipas dëshirës. Mund t'i servirni me kafen, me çajin, apo thjesht edhe si një qerasje të lehtë. Unë ua solla si ide që mund ta keni në çfarëdo lloj rasti që mund të keni në familjen tuaj, por gjithashtu, duke qenë se jemi në prag të festave të fund vitit, mendova se mund t'ju duhet si ide për ta pasur për familjen tuaj. Shpresoj shumë që kjo recetë t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos hezitoni t'i jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu mos nguroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilen e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.